Akuzave të liderit të opozitës për bllokimin që i është bërë dokumentacionit në Bashkinë e Tiranës për vënien në dispozicion të dosjeve çdo kërkese të këshilltarëve, i është përgjigjur numri 2 i Bashkisë së Tiranës Mimi Kodheli. Nëpërmjet një deklarate përshtypë, kryetarja Kodheli ka deklaruar se të gjitha kërkesave për informim Bashkia e Tiranës i është përgjigjur pozitivisht. Të gjitha dosjet dhe materialet e fotokopjuara, tha nën kryetarja, do të jepen për informacion në bazë të ligjit të arkivave, duke respektuar edhe titullarin e institucionit. Këtë interpretim administrata jonë u a ka dhënë me shkrim edhe këshilltarëve të opozitës, vetëm pasi u konsultuam zyrtarisht me shkrim me drejtorinë e përgjithshme të arkivave, si i vetmi organ të cilin ligji e njeh dhe i jep kompetencë të plotë për trajtimin e kësaj çështje. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që ne jemi të gatshëm që pas çdo kërkese të paraqitur pranë titullarit të institucionit, çdo këshilltari i vihet në dispozicion për njohje brenda ambienteve të Bashkisë Tiranës dhe në prezencë të nënpunësve të autorizuar, i gjetë dokumentacioni i kërkuar prej tyre. Lidhur me kërkesat e drejtuara nga zotërinë këshilltarë për informacione me shkrim për periudha relativisht të gjata të aktivitetit tonë, ne kemi kërkuar një kohë të nevojshme për nxjerrjen dhe përpunimin e të dhënave për të plotësuar me këtë informacion. Prej disa javësh, institucioni i Bashkisë së Tiranës është më i sulmuari nga opozita, nga e cila nuk kanë munguar akuzat edhe për falsifikim të dokumentave.